Përshëndetje, jemi në manastir. Unë jam Imi Osmani, jam prej manastirit. Imam në qytetin e manastirit. Atëherë besoj të vish në manastir dhe mos bisedojmë me dikë për manastirin, për shqiptarët e manastirit, nuk do ishte në rregull. Prandaj do ta zhvillojmë një bisedë, po gjithashtu duke ecur kështu duke filmuar edhe këtë sokak kaq të bukur, I cili besoj se ka mbet prej kur mund të jetë ky. Ky sokak tash po momentalisht e ka emrin siç e quajnë manastirasit Shirok Sokak ose Sokaku I gjerë, që në kohën e Osmanlive kishte emrin Hamidi e Xhadesi. Hamidi e Xhadesi, po. Po, që do me thonë qyteti I manastirit, siç e dim, është një qytet I lashtë. Mirë po, ajo që ka modernizu ma shumë manastirin është perandoria osmane asaj kohë. Dhe kryesisht është Timur Pasha I që ka ndërtoi të qytetin të manastirit. Po, unë kam lexuar biografinë e Ataturkut dhe ai këtu ka shkuar në shkollë. Po, në gjimnaz moderne, po. Po, këtu u ka shkolluar në gjimnazin këtu. Tash që ka emrin Josip Broz Tito, normalisht se atëherë nuk e ka pas emrin Josip Broz Tito. Te sala dhe Pallati I Kulturës, dhe shtëpia e kulturës pam shumë shqiptare, kurse atje te ne në Teto krijohet përshtypja sikur këtu s'ka mbet, domethënë shumë pak. Domethënë këtu ka shqiptar, jo se s'ka, mirë po shqiptarët janë të harruar këtu prej subjekte politike të ndryshme. Numri I shqiptarëve nuk është edhe kogja I madh, mirë po nuk mundemi të themi se është edhe I vogël. Kështu që shqiptarët në manastir janë të derdhur dhe për ne ajo është përshtypja se manastiri është pak një qytet gjeografikisht është I madh dhe shqiptarët nuk janë të përqendruar vetëm në një mahall. Janë në shumë vende janë të shpërndarë dhe prandaj shqiptarët si numër, sa mund të bëhen? Shqiptarët si numër dikundi afrojnë afër 6.000 veta. Diçka tjetër më bëri përshtypje atje te shtëpia e kulturës, në skenë përshëndetjen e bën Bilal Kasami I Lëvizjes Besa dhe Zjedin Sela I reformave në PDSH, lëvizjes për reforma në PDSH. Ku është pushteti, ku janë Ministria e Kulturës, ku është BDI-ja, ç'a ndodh këtu në manastir? Krejt këtu në manastir, BDI-ja, pushteti në përgjithësi, manastirasit I ka harruar. Manastirit janë të ngratë. I ka harruar pushtetit, totalisht I ka harruar. Dhe jo rastisht, unë si imam e përkrah vetëm opinionin I duhur, çka është për opinionin të manastirit, ose në përgjithësi për gjithë shqiptarët e Maqedonisë. Pse jo dhe për gjithë muslimanët e Maqedonisë. Lëvizja Besa është opcioni I duhur për gjithë shqiptarët dhe për gjithë muslimanët e Maqedonisë. Vazhdojmë edhe me ritëm tutje. Po, çka punojnë shqiptarët e manastirit? Kryesisht shqiptarët e manastirit në manastir punojnë vetë me bizniset e tyre, me mundin të tyre dhe asesi nuk janë të punësuar në përpunë të shtetit të cilën partia në pushtet dikundi një numër minor ka punësuar, në gjithë këto vjetet çka është në pushtet 12 vjet, çka është në pushtet I ka punësuar një numër minor për gjithë këto vit dhe bile mundemi të thomi se është një turp I madh dhe me numër mundemi të tregojmë, dikundi punohet afër 50 veta të punësuar gjatë gjithë këtyre viteve. A ndjeni të sigurt këtu në manastir? A keni probleme sigurisë? Normalisht si problemet të sigurisë këtu në manastiri kemi problemet si shqiptar. Në qoftë se bëhet në një problem në Shkup ose në Tetov, neve e ham këtu në qytetin të manastirit. Me njëherë ju po, neve e hangrëm dhe në luftën të 2001-shit, edhe pse kemi qenë të harruar, prej vetë partisë në pushtet të cilën është BDI-ja, e kemi hangur edhe atere, edhe gjatë këtyrve probleme, sidomos rasti I monstrës dhe kështu me radhë, neve kemi hangur gjithë problemet. A ka pasur kompenzime për ato djegjet e shtëpive, për ato problemet që u shfaqen pas 2001-shit? Ka pasur kompenzime, për ato normalisht ka kanë qenë pak më të fortë. Për disa ndoshta nuk ka pas, por si dhe qoftë ato nuk I ka kompenzuar pushteti atëhershëm. I ka kompenzuar me fondet të Europës dhe kështu me radhë. Ne tani po lëvizim në këtë sokakun e gjerë dhe po flasim shqip dhe shqipen po na e dëgjojnë edhe këta. U pengon këtu shqipja të tjerëve?
Si ti kujtohet. Dhe një herë i pengon, dhe një herë nuk i pengon. Një nuk i pengon. Kur bëhet në një problem në Shkup ose në Tetov, atëherë i pengon Shqipja këtu, ndërsa tash nuk i pengon. Po, për xhamin tuaj, për shembull, sa xhamat keni? Xhamia, unë ku jetoj është një xhami e mahallës të themi, dhe aty afron dikundi afër 100 xhamat për namazin të xumas, ndërsa namazet tjera siç është drejka, siç është iqindia dhe kështu me radhë, varësisht sipas asaj të cilët janë të lirë. Domethënë, dëshira shihet se muslimanët e manastirit, gjithsesi shqiptarët, duhen të falin namazin. Mirë po, nga vetë aspekti të cilët ato përpiqen që t'ia sigurojnë fëmijëve të tyre kafshatën të Bukës, dhe jo rastisht unë si imam ju kam bashkangjitur kësaj, neve na intereson për shqiptarët dhe për muslimanët në përgjithësi, për besimtarët tonë na intereson që ato të jenë edhe ekonomikisht të mirë të jenë, edhe politikisht të jenë të mirë. Dhe neve, imamët, hoxhallarët, gjatë gjithë periudhës kohore, e kanë dëshmuar se kanë punuar për popullin të tyre dhe edhe unë jam i atij mendimit se si imam duhet në çdo aspekt të ndihmoj popullit tim. Sa vizitohet manastiri nga shqiptarët nga Shqipëria, Kosova, si një qytet këtu dikur Shumë alfabeti? pak, mos to miq, shumë pak. Domethënë nuk vinë në zonës shkollash, për shembull nga qytetet e tjera të vinë ta bëjnë një vizitë këtu. Jo. Domethënë s'ka. Nuk kam ashtu njohuri, ndoshta ndonjëri ka mirë, po sa që shoh nuk ka. Shembull njohurit janë të cilët vinë